një dron me tritol, një pistolet me gaz dhe dy armë zjarri automatik e pushk, janë armët të cila do të përdoreshin në tre atentate të sinkronizuara me styre dhe në daj stadiumit Loro Borici në Shkodër, ku do të luajnë në deshja Shqipëri-Izrael. Êshtë policia e Kosovës e cila për her të par, hedhë drinbi planin e të dyshuarve për lidhje me celulat ACs në Siri, ku si pas tyre 23 personat e arrestuar në Kosovë e Shqipëri banin lidhje me lavdërim muagjeri. Si pas planit të zbuluar nga Agencit e Inteligencës në Kosovë e Shqipëri, ka rezultuar se sulme do të kryeshin në Shqipëri, Kosovë e Macedoni në ambjendet ku do të kishte prani tifozësh për gjatë fillimit të ndeshjes me skomtares shqiptare dhe asajt e Izraelit. Për këto dyshime për cilat Prokurorie Krimeve të Rënda në Tiran dhe ajo speciale në Kosovë pohetojnë, Në pranga janë vën 22 persona, 18 në Kosovë dhe 4 në Shqipëri. Si pas përgjimeve, ka rezultuar se sulme terroriste do të ishin të njashme me ato që ndodhe në Francë në nëntor të vitit 2015, ku mbetën 129 persona të vdekur. Objektivat cila do të sulmo eshin ishin të paracaktuar, ku dhe si do të sulmoj, po ashtu edhe ora ishte përzjedhur e cila do përkonde pak minuta pas ndeshjes zyrtare Shqipëri-Izrael e vleshme me kualifikueset e botrorit Rusi 2018. Prokurori e krimive të rëndar në Tiran është reguar e rezervuar për të bërë publike rolin e tarëve të arrestuar në këtë grup, ndërsa jo zyrtarisht është pranuar se celula me bazë në Shkodër do të kujdeset për të realizuar aktin e parë terrorist në stadium. Plani për të realizuar akte terroriste në Ballkan, duke nisur nga Shqipëria, Kosova e më pas në Maqedoni, është zbuluar gjatë përgjimit të një bisede telefonike në gjuhën arabe dhe të koduar, që Lavdëri Muaxheri ka pasur me adhuruesit e tij në Kosovë e Shqipëri. Pas kësaj bisede, të dyshuarit janë mbajtur në survejim nga policia për të arrestuar në operacione të ndryshme nisur nga 4 nëntori në, në Prishtinë e më pas më 6 nëntor në, në Shkodër.